E Siona, Partitë të Reja don ka, janë tentuar të hynë gjatë zgjedhjeve të fundit, Libra më kujtohet e fundit, dhe kanë dështuar për çfarë arsye dhe a mendoni se këto 3-4 partitë të reja që po provojnë veten këto zgjedhje do kenë sukses apo jo? Ka patur një diferencë, partitë e reja kanë qenë të reja për nga strukturimi, po kanë qenë me figura kryesisht vjetra ose struktura njerëz aktiv në politikë të mbarshme. Në kuptimin që kanë qenë pjesë e një partie, janë shkutur, kanë provuar një gjë të re. Ajo që do përpjekun të bëjmë lloj parashikimit me qëse kryeministi po hedh bazë sa do marrë njëra parti do marrë tjetra, unë kam përshtypjen dhe ndjej në jetën time sociale, në grupet tona se ka shumë të zhgënjur me një rëmpal dhe aq njerëz që nuk kanë një shpresë të ulët me palën tjetër, referuar tudhet produkti krizës brendshme të demokratëve, gjendjet kursa Sali Berisha, non grata, nën hetim etj. Se shqiptarët do eksperimentojnë mjaftueshëm me të patën tre do mendoj unë se nuk e di për zotin Shehaj, do eksperimentojnë partitë e reja, mundësitë e reja për t'i parë, por gjithsesi u mendoj që edhe pavarësisht ata mund të hyjnë në parlament, asesi nuk do të jenë të mjaftueshëm për të sjellë. Një tapë të ylli. Përmendëm Libër. Përmendëm edhe se unë po diskutoj. Ajo më kujtua do tani po. Është rasti i partisë zotit Topi. Po, për pak, sikur të ishte sistemi ndryshe, atë po thoja, po këtu s'len, jo, po a korrupsioni, dakord, korrupsion, po nuk ka dhe, unë po flisë për sistem politik, nuk po flisë, po të ishte të sistemi ndryshe, dhe me thënë, sistem më i hapër, i sistem më, dhe me thënë, o proporcional komtar, me tjetër, si kemi thënë,